Shkarkoni aplikacionin e ri për Puthen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në Përputhen. Po nisem këtu javën e re ku ditë pas dite do të sillim tek ju takime të ndryshme dhe do t'i diskutojmë ato. Ndaj ju përshëndes të gjithëve, tonë gjatë jetar janë ekonomi. Në këtë javë të re. Në këtë javë të re dhe në këtë të hënë, do përdijave energji pozitive. Po. Çfarë do të ndodhë që sot në fakt në program, sepse në pjesën e tretë të programit do të sillim tek ju një super risi. Të gjithë ju na kërkoni më shumë për Puthen dhe ne do të sjellim tek ju një super produkt që jam e bindur do t'ju mbërtej të gjithëve përpara ekranit. Por përpara kësaj, do të ndalemi në disa ngjarje të tjera. Jemi kthyer tashmë në programin tuaj të preferuar, jemi në çdo familje ndaj jemi të kujdesshëm për atë çfarë përcjellim gjatë gjithë kohës. Kemi sjell tek ju edhe pamje të tjera, në të cilat gjithmonë jemi kujdesur që të jemi të vërtet. Ndaj edhe sot në pjesën e parë të programit do t'i rikthehemi një ngjarje e cila ka patur si protagonist dy konkurrent të Përputhen, pikërisht Elvisi dhe Adeo. Në atë periudhë, në fakt, të gjitha këto situata patën shumë reagime dhe diskutime në opinion, por edhe në portale, sepse situata në fakt agravoi edhe këtu në studio. Ishte Adeo ai cili vendosi në një moment të largohej nga studio dhe ne sigurisht që e pezulluam për këtë largim të tij nga studio. Më pas ishte ai vetë që pati edhe reagime nëpër rrjetet sociale dhe për këtë arsye pastaj vendimi mbeti pezull. Megjithatë, ka qenë pikërisht Antonela e cila po themi ka ndërmjetësuar një komunikim mes Adeut edhe produksionit sepse ai ka diçka për t'i thënë asaj dhe për mos ta bërë këtë jashtë kamerave, ai do të jetë sot në studio për të thënë atë çfarë ka për t'i thënë Antonelës por edhe të tjera të pathëna. Mirpresim në studio Adeun. Gjatjeta, Bora. Gjatjeta, në fjallet e Arianit. Gjatjeta, pas këtë mirë se erdhe Ade, por do të kemi sot shumë për të diskutuar, sigurisht. Por përpara gjitha këtyre do doja të ndishtin për mes këti materialit të gjitha të situatën, ta rikujtojmë edhe njërë situatën që unë përmënda pak më parë. Shumë e vërtet që ka grupe këtu. Dhe është ajo që thash unë të puntata tjetër, që unë e hangra nga Adeo atë situatën thjesht sepse ka kujme me Vlanin. Si që kanë hynë për rjetët sociale dhe ti loko, atje të vullitarin për ata gacmusi seksual. Ato kuja i banë shpi tane, jo me mu. Jo për gacmusi seksual, për ty veçanërisht. Nga që ka dhe o kuj me mu, e ka dhe aja automatikisht me mu dhe gjithë grupi ty dhe. Turp, jeni për të përshty në surat. Jeni për të përshty në surat. Ty atë 10 vjetë turp nëse e ke put me zorë Antonile. Vije shumë për. Nuk kam dash me putë. Kam dojla të dhe mikrofon, ta në fjallë të pisa të buq me mikrofon. Jo, dakor, dakor. Dhe ty atë dhe, momentin që ma ke shpi, ka ke nga di që ja ke gjujtë karrigen Shqipes, në emision, që ma ke kujtu babin të mata skena, pra atë kam pjajtë, dyrë firë. Shpresoj se ka drejtësi dhe dela jo skena atina që të regot tyra vërtet Adeo që banë si i mirë aty. E ndërko gjumë karrige vajzave, turish. Debate shumë të forta në fakt në studio, në shumë personajët të përfshire dhe të prekur, Adeo në pa në një moment që u largua nga studio pa thënë asë një gjëpë, edhe Adeo është i pezulluar nga programi për një kohë të pacaktuar. Kështu rikujtuam edhe të gjithë atë çfarë ka ndodhur e cila është komentuar shumë. Si nga ju këtu në studio, po ashtu edhe nga njerëzit që e ndjekin këtë program, gjithatë sot rikthehesh në Përputhen. Po. Si ndihesh që rikthehesh këtu në këtë studio? Më pas këtë mungu. Çunave të ju dëshiroj mirëseardhje, suksese, ha. Maki, a bëm vetë tonë diçka? Unë s'po të them mirë se erdhe, se mua më duket si mos më pa ik hiç, se të kena përmend shumë herë. Ju kam munguar. Të mungon në studio atë kur largohesh. Po, është e vërtetë. Të mungon vërtet ky program? Pse jo, se këtu e nisëm gjithçka. Dhe si ka qenë jeta jote këto ditë, po themi që ke qenë larg programit? Shumë mirë, kam reflektuar, jam qetësuar. Nga ana tjetër, atë kemi parë deklarata të forta të tua në rrjetet sociale. Ti ke thënë vetë që largohem nga programi pavarësisht se vendimi ynë ishte pezullim. Po se dija unë të
nuk ma dhanë këtë lajmë kur dola nga programi. Është dhënë këtë lajmë në program. Po pra, po kur dola jashtë programit nuk ma thanë. Nuk ndoqë që më fare programin që të shije dhe çfar ishte bërë me vendimin që ishte marrë për ty? Ja, është ma njësë njërësit. Okej, po pëse u largove në atë loj forme? Në një moment vendose thjesht të largohesh nga studio. Po largova se... Ja, kam thënë edhe Nikitës atë ditë që kisha jashtë vdekje unë atë ditë. Edhe jam vënu në atë emision. E kisha me dy mendje atë nisëm për Kosovë apo të vi këtu. Me i lloj forme e dija se qa do në do, dhe po... Kisha e i, kisha e asë i frika cakë, ku me ditë se qa kishë me ndu njështë. Shtu që vendosa marë. Po bënë shumë debate, shumë... Te gaduse. Une me Antonelen që kam pasu, që i kam thënë Antonelës, po të pakten se kam ofendu kur. Kërkove të të ndishtë Elvisi? Në momentin që i e quar nga stoli ju të themi, i a këmërë dhe me shenjë Elvisi, të kemi partë të gjithë që të qohoj, por a i nuk të ndojshin atë moment. Për Elvisi ndolla. O, për ndetë sem. Se mjerë dhe kesh shumë se u përfshi Elvisi për shkakun tim. Edhe unë atë ditë kur kam marë, kam qeni gatë që me dhunë, mi kërku fali Antonelës, pa ati që kam ndodhë, po e filloj blej, imi apriti Antonella, pas ta edhe nuk në lanë ko asë mos qaru. Unë i shëndroj ati së qajimi që i ka bo Elvisi. Êshtë gabim njerëz, jemi gabojnë. Oke, dhe jemi në këto kushte, ti vendose të largohesh nga programe, momentalisht po themi nuk je pjesë e përputhen. Arjan, diri në këtë pik, si e konsideron të gjithë situatën? Largimi në këtë loj forme, deklaratat në rjetët sociale, arsyet pëse është ty nga deun që të largohen në form të tilë nga studio? Në deklaratat atë dheut nuk i kam parë, tani kuptova diçkaj që ka thënë që largoj, dhe nuk, asë tani nuk arrija ta lexoja mirë atë. Natyrisht atë dheut ishte edhe shkaku i asaj që ndodhi, por dhe jo viktima e asaj situate që ndodhi, nuk ishte sepse nuk ishte ideuar nga atë dheut ajo, pavarësi se ishte bërë si mbështetje për atë situatë atë dheut. Me gjitha të, unë do të them këtë gjë. E vlerësoj që atë dheut vjen këtu dhe aqë më tepër për të folur me Antonelën. Më vjen shumë mirë për këtë, jo për atë dheut, po me gjithë personajët e tjerë që janë qënë këtu në emision, që kur kemi filluar në dy shtatorë. Pavarësisht debateve, pavarësisht konflikteve, pavarësisht mendimeve të ndryshme, apo zënkave që kanë shpërthyer këtu në studio që duken dhe sikur janë shere. E kam thënë diku se zdua të zgjate, po pse do kthehem, e kam thënë në një intervist tjetër dhe dua ta them këtu, që është shumë e vështirë në jetë të kryosh marrëdhënie, të kryosh miqësira, të kryosh aq më tepër një lidhje, një dashuri. Është shumë e vështirë. Njeriu harxhon të rjetën dhe ndoshta nuk e gjen personin që dashuron, ose e kujton që e gjen dhe mbas disa vitesh kupton që ka dashuruar personin e gabuar dhe e quan si dështimin më të madh në jetë. Dhe për zënka dhe për debate asnjëherë nuk ia vlen që të prishet dhe të shkatërrohet gjithçka. Unë nuk jam për këtë. Ne jemi një shoqëri që vuajmë dhe trumbetojmë që duhet të heqim dorë nga gjakmarrja, nga akmarrja, nga këto inate që për breza të tërë, domethënë, na kanë bërë të vuajmë dhe është një nga turpet të rënda që kemi në Evropë sot. Kjo e akmarrjes dhe inatit dhe sa më shumë të tolerojmë dhe të kalojmë në këto gjëra, nuk po them letëzihemi, të debatojmë, të bëjmë dhe shere, por pastaj çdo gjë koha i kalon. Themi kur ne trumbetojmë të shuajmë gjakmarrjet që janë akoma një plagë e rëndë në shoqërinë shqiptare, imagjino tani, domethënë nëse duhet të kërkonim të mbanim inat për këto gjëra. Ndaj unë e vlerësoj këtë dhe i quaj një akt burrërie shumë të madhe që njeriu ka forcën të pranoj edhe gabimin dhe të shikoj gjëra dhe pse jo, mos të hedh poshtë gjithçka. Prandaj u kam thënë disa personazheve këtu, kam thënë që në fillim që kur kam hy, përputhen e ditë do përfundoj. Të paktën ngelemi miq me vetën. Do t'ju mbesi një shije sa më e mirë nga ky program në fund fare, patjetër. Nuk janë nervat ato që na personalizojnë neve, si gjithkush nervozohet edhe del nga vetja. Oke, mirë, do të kemi edhe gjërat të tjera për të diskutuar edhe me ardhjën e Adeus. Super, për para kësaj duat ju jap edhe disa informacione shumë të rëndësishme për Maximum Albania. Maximum Albania është emri që duhet të dini të gjithë për filtrimin e ujit në shtëpi. Edhe sonte do t'ju propozojmë impiantin që sjell ujë të filtruar direkt nga rubineti, ujë për të pirë dhe për të gatuar. Kjo është mënyra më e mirë dhe është e këshilluar nga mjekët sepse uji trajtohet në imtësi duke eliminuar bakteriet, klorin dhe kimikatet, por pa i hequr vlerat dhe mineralet që uji ka.
Përveç të tjera, shka edhe komoditetin për të patur ujë të shëndetshëm në shtëpi pa u munduar duke mbajtur bidona plastik. Sonte gjatë orarit të programit keni mundësi të dërgoni një SMS në numrin e shënuar në ekran me tekstin përputhen dhe kompania Maximum ju bën fitues të implantit. Ju mbetet vetëm të bëni mirëmbajtjen e tij me një kosto minimale mujore. Mos hau mundësinë edhe ti për të bërë fitues sonte. Kjo është zgjidhja ideale për ujin e pishëm dhe është mundur vetëm fal kompanisë Maximum Albania. Mirë, deri rikthehemi diskutimit tani. Antonela, Enkas nuk të lash për të folur deri në këtë moment sepse kemi vendosur që këtu të ketë sot një përballje mes teje dhe Adeut për të sqaruar gjithçka, sepse gjithë situata nisi nga ajo që Adeu tha në Prime, që ju keni patur një puthje me njëri tjetrin dhe më pas ndodhen gjithë situatat e tjera. Kështu që pas pak do të kemi përballjen tuaj ku do të sqarohemi të gjithë ne edhe për gjithçka që ju do të flisni me njëri tjetrin, por përpara kësaj dua t'u kujtoj edhe një herë historisë se çfarë ka ndodhur që nga Prime. Më duket sikur ti ke dashur gjatë gjithë kohës ta kesh në takim Adeun, ta zgjedhësh Adeun, po gjithmonë sikur ta marrin nga duar. Ska gjatë sepse ka me të këtë gapusja me Mevlanin. Qa ka mund? He, ashe se doli zani. Po qa ka mund? Për një teki, se je gjelos. Për punësjen me Mevlanin. Gjelos me te, unë. Tregoje që je gjelos. Pa, bua si takim. Nëse ja fillon me puthje, jam kurioze me qaj vazhdan pastaj, përveç se seksit. Që nuk e di, kam frik me pa në takim tjetër t'inve. Nuk të intereson se çfarë thot Antonela. Ja. Mendoj që Antonela duhet mi kërku falje Ledianës edhe Mevlanit, për lojën që e ka bërë me Mevlanit. Ka bërë lojë me ty, ma. Ka bërë lojë me ty, ma. Çfarë lojët? Qa? Kërkoj falje Ledianës edhe Mevlanit. Që je put mes. Kusht ka shiu ma shumë putja me mua, po me Mevlanit. Puthja me Adeun ka ndodhur te inaugurimi i lokalit të tij, ka përcjell për në shtëpi dhe ka ndodhur një puthje në makinë. Çdo kush mund të mundohet që të hellin dhe mbi fytyrën tim apo mbi karakterin tim, çdo kush tregon veten e vet dhe atë burrërinë që mundohet me majt Adeun këtë rast dhe du t'i them thjesht që ajo puthje nuk është dhënë nga une. Ta mori Adeu këtë puthje? Sigurisht ma mori, unë e përshneta dhe e më previn vetëm puthje. Unë jam dhënë me teatë, i thash pse e bane, më thash sepse nuk me hanë edin vetaj. Aktrimi Shqipëris, unë ta në gjitë aty me zërë puthje. Ti ishte aktrim, ti ishte aktrim atë dashur, atë zhgaravina. Te beton për atë zëtë bora, për kokë të familjes. Ti ishte aktrim, unë dojë më hoja. Me stila. Puthja ime vetme, që unë kam lanë, ka kënë ditën e Shën Valentini, që ja kam lanë me Vlana. Ora, me vdekt familja, po që ka vërtet. Te vdekt familja, kaj, unë po baj shpirtin e babë, që është në vërtë, nëse unë të kam puthty, e bana bit. Unë kam puthty me zërë. E thash. I këtë të atë rekomtarë, se ka nevoj për aktorë, ma shtruse. Ti ke nevoj për vëmendje, po unë zdo t'a japë. Unë e hangra nga Adeu atë situatën si është sepse ka kuj me Mevlanin. Unë mendoj që kjo ka zgjell Mevlanin dhe Adeu është këthy ku unër vetëm se ka zgjell Mevlanin, si shma është këthy mu. Filloj me një puthje kjo histori, vazhdoj me debate dhe me akuza shumë të forta dhe sot do të kemi një përbalje mes Adeut edhe Antonelës. Kërë, shef, i gjithë kjara mujtë për i puthje. O, zëtë. Ka, Antonel, që do në thush? Që do në thush ti? Pikës pare e vlerësoj që erë dhe mu së qaru. Falimderit. Shumë falimderit për i tijet. E moron iniciativën biktu, së qaruam, që një fund ditës e thash edhe ma herë, kjo do përfundoj. Pse të kemi atë mbetje bashkë, si me ty, si me tjerët tu. E vërtet. Tu e po atasht se qajemi shao, zëtë.
kërkoj falje pikës pari për gjithë ato fjalë që ti kam thënë se unë nuk jam ashtu karakterit. Edhe pas kam dalë shumë emocionën duke. Normal. Se? Po kam. Gjero. Nuk jam person që i shon njerëzit ashtu. Njësë për nërkohon. Pa mirë më se Adhona kam shajt. Adhona kam ofendu, sin s'ken, sin pa pasken, po. E thash edhe aty që nuk janë nervat që na personalizojnë neve, që na karakterizojnë. Jemi shah për asi gjo, kjo ishte ideja, jo për nëjë gjo shumë të rëndësishme. Edhe pa të punën e Karrigës, kur e ke thonë ato që ma ke kujtu dhunën. Por ajo ishte e vërtet që ma kujtove gjithsesi. Ma kujtove edhe të kërkova falje. Kërkoj falje prapë. Du t'ja filloj nga fillimi. Hajde. Ka marrë në mision, edhe ti ke qenë një nga pëlqimet e mia kryesore, ti dhe djali tjetër. Edhe nga krenaria që kemi të dy, që jemi njësoj dhe kokëfort, nuk kemi dalë kur bashkë. Po gjithsesi pëlqimi ka met, gjithmonë, edhe sot. Edhe kur ka marrë te lokali, që kishe inaugurimin, erdha pikë pari për respektin që kisha për ty, se sa të njota, dhe kisha pëlqimin normalisht. Edhe kur më thet po të qojnë shtëpi, normalisht e kisha besën që me më qojnë shtëpi. Ti u afrove i pari si mashkull. Unë e di që si rregull mashkull e duhet afrohet. Po, pra, normal. Po nuk e prisja dhe nga që është një nga rregullat e misionit që nuk duhet takohemi apo të pusemi jashtë. Se ki pati emisionet tjera që e kam pa, që për dashoj e thy rregullat unë. I kam pa. Edhe kështu. Po mirë se publiku ka marrë si... Nuk kam thënë asnjëherë. Asnjëherë nuk kam thënë që më ke kap për flokshe. Jo, ke dalë nga statusi i lokës. Po jo se kam thënë une. A kupton? Unë asnjëherë nuk kam thënë që më ke kap për flokshe. Hajde këtu të puthi me zërë kështu. Ke marrë iniciativën i pari. Po, edhe deklaratën kërë bona unë e kam marrë për si, po që do dalë i pabes, do dalë shumë legend të publiku, ma atë që do bej. Po ideja ishte këtu që kënajin që mbanim ne, unë u lodha nga ofendimet tuja. Sin pa pasken, sin sken. Edhe ku isha me Covid, unë i smur, atë dhe o show, atë dhe o puthi e falco, atë dhe o shtu. Nuk më latë qëtë asë qëro, është atë dvi. Te ku shtu këtheje? Në mision të përputhe. Edhe ajo ma caroj mu. Ta caroj? Po, nuk ishte për nejë është syje tjetër pëse e bona. Normal që e kam thënë, se isha gjelose. Ishe gjelose për mu? Normal, se ishe puth me Sarën. Po pse e mbajte? Pse nuk e dalësht e ti? Jo. T'lutem. Pse se the publikisht? Pse ta them kur s'kemi dalë, do t'a thoja në takim? Po mirë, mund t'it ma kishe thonë ashtu. Se kishe bati, po ta kishe thonë? Jo, jo. Ti e ke thonë pas puthjes. E pse u preke ti, kur thash puthje për show? Do me thanë që ishte me të vërtet për show. Po si bëj për show? Po për qaj ban? Shko eja, katër herë, puthje, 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 unë njitun, si duket ty? E kam djenë ato momente dhe kam po. Unë jam real, si shkam qenë gjithë mund. Edhe unë. Vetë ja po. Edhe unë. A të vjen keq që ke lanë për gjysë eksperiencën këtu? Po, më vjen kesh me një farforme se ku me jetu me dalë në atë loj mënyre. Se besoj që jam mundu me dhonë maksimum. Ti vetë u revoltove ashtu, se... Po, ti më njef, se ti vetë je binjak. E di. Për atë po të sem, pra, ne nëzitohemi shumë herë. Shumë herë. Nëzitohemi. Ka mitë në gjabë pen këtu? Kam gjenë ca gjona pen, po. Mhm. I takim me ty. Se bona. Ta këshim pa vetën, se ku jemi. Të komit pëngë? O pa puthje. Normal. Edhe mu më komit, mara, ki takim me ty.
Qa të bëjmë, me la mundësin të dy bashkë me ikë. A e kupton, qa banë kokëfortësia ka i hirë? E pa në jonë, që jam kokëfort, më bëjë nërë. Edhe unë? Shtu e kam tipë, po, kam 5 minuta, më kalën. Kush zihet duhet, thujnë. Vesh, po, vë që duhet me pasë në ka, ndikon që qëtëson. Nësë jam si ti, si duhet qëtësoj. Në bytëm i bashkë, dhe. O, bod, një ofëndosëmi. Po, unë jam në mision, si do. Mirë, më duhet të ndërpres, tani. Këtë përbalje thash në fillim, po vetëm si përbalje nuk po duket, më shumë është si një takim i mohuar mes Antonelës edhe Adeut. Juftoj të uleni në vendet tuaja për diskutuar bashkarisht, për këtë që aktualisht folët, por edhe për të tjera. Sepse më bën shumë përshtypje, Arjan, se si her pasere këtu ndryshojnë tërsisht në gjarjet. Cila është arsyeja? Ka debatë shumë të forta më pas gjakra të ullur. A mos ndoshta vetë konkurentët nëzitohen pa kur japin deklarata shumë të forta këtu? Edhe nëzitohen, po nuk mund të rinë dhe pa unë nëzituar, me thënë drejten. Duhet kuptojmë që jemi në një program dashurie dhe ku ka më komplekse, më të ndërlikuar, më të pakuptushme, më të fuqishme, se sa ndjenja e simpatis dhe dashuris. Dhe më thënë nga janë shkruar, nuk e di, mira romane, vazhdojnë bëhen mira filma dhe prap nuk i gjendet një formule sakt dhe një gjë. Por ajo që dihet është që ku ka një pasion të fort, ka dhe një urrejtje të madhe. Duhet them ku është indiferentizmi aty, mos kërkoni të shikoni diçka tjetër. Por aventura e Antonelës me Mevlani dhe marrëdhënia që u krijua shumë e komplikuar me Ledianën, e bënd që të zhvendoste tërë atë vëmëndjen e saj të kjo situatë, duke që mbajtur atë dheun si një person me të cilin të dy ishin puthur, dhe atë puthi e kishin si një grep të njëri tjetri në kuptimin e mirë, pra të dy e dinin që kishin një pëlqim për njëri tjetri. Me gjitha të, ka njësur bukur të themi, kjo që sa po pam është e bukur, po ka patur shumë akuza në mes. Ka pas akuza sepse vjen momenti që në basë këtyre pëlqimeve dhe gjërave që këta e kanë brënda vetës të tyre dhe e din vetëm këta të dy, kryohet një situatë që asë njërit nuk i korespondon me atë që ata kanë, mendojnë dhe ndjenë për njëri tjetrin. Duke mos patur mundësi dhe për të diskutuar dhe për të folur me njëri tjetrin, akumulojnë në mëndjen e tyre dhe në shpirtin e tyre këtë mlef duke ja vën fajin partnerit të dy ndodhë dhe nga Antonela, për Adeun dhe Adeu për Antonelën, duke ditur situatën sekrete, po themi, që kanë midis tyre. Dhe kjo i shkakton një traumë kaq të madhe dhe këtë shpërthim dhe reagim që shprehet në urrejtje, pavarësisht pasaj që mund të përdoren fjalë dhe gjëra që nuk janë të bukura për të përdorur dhe kjo është çështje tjetër, përdoret kjo, shfaqet kjo formë urrejtje kaq e madhe që është një formë akuze ndaj personit tjetër që ti nuk po vepron ashtu si që unë e di si ti duhet të veprosh. Por, ne si spektator shikojmë të reagim dhe themi qarë po ndodhë. Ndërkohë që po të shikosh brënda dhe pas... Sot që jemi të qarë për situatën, ndoshta edhe i kuptojmë disa gjëra. Por, dy protagonistët që kam për të thënë për gjithë këto akuza që i keni bërë njëri tjetrit, se të paktën, kur ju pash përballë njëri tjetrit, nuk vura re që të ndaleshit shumë të këto akuza të rënda që i keni thënë njëri tjetrit. Une, kur pash klipi, nuk e njohta vetë, nuk e di... Une, paktën e kam kontrolu vetë. Në këtë lloj situata, fjala që shkon më shumë është që koha shëron gjithçka, mund të themi. Paktën me këtë që të pam pak më parë në përballjen e Antonelës edhe Adeut. Megjithatë, Adeu momentalisht nuk është pjesë e programit, është i pezulluar nga ky program. Ndërkohë që jeta e Antonelës këtu brenda ka vazhduar. Kështu që unë do doja edhe të dëgjoja mendimin e djemve të tjerë që dalin aktualisht me Antonelën për këtë përballje, Blerimi, Rinjani, Mevlani, nëse ka diçka për të thënë. Mevlani si publik, si publik. Si publik, patjetër. Jo, doja thoja bora që në fund fundin vjen mirë që paqja mes dy personazheve kryesorë që kanë qenë këtu te Përputhja erdhi. Shakima. Nga këmbëvështrimi im që kam dalur me Antonelën, sinqerisht nuk e kuptoj shumë veprime që bën Antonela. Kisha një dyshim edhe ma konfirmoj edhe tani, por mos me thënë falsitet, po gati. Kështu që unë mund të them vetëm që më vjen mirë që bën raportin
që erdhi një raport i mirë ndaj këta të dy, por... Si falsitet? Por mos më thëmë falsitet, po thash gati. Nuk e di, nuk më vjen... Jo, shprehu se nuk po të kuptojmë asni. Nuk e di njerë, se unë kam parë dhe si vepron ndaj Adheut, edhe si ke vepruar për para. U dukshe si kur parë se të vinë të Adheut në studio, se kur ishim jashtë ashtu gati për luft, po ndërko vinë të i busqeshje, mbrapa kur vinë të telekamera e sulmoje, që që ishin disa prova, disa gjërë që nuk ishin qartë ndaj me, që unë i kam parë, për mua Antonella ka humbur shumë pikë, në aspektin tim personal me ndalje me Antonella. Po mos u tërhiqni kaq shpejt. Jo, jo, nuk është një tërheqje, por kur është një diçka që nuk pëlqen, nuk marrë thënë. Një gjë që njeriu eth po. Do të thotë humba shumë pikë. Ju lutem, një sekond tani. Do të thonë humba shumë pikë se pranova një person që don me usharu me mua, humba shumë pikë. Jo, nuk është pranimi, thash paqja. Merdi shumë në qef që u bën dhe ju të ti. Êshtë reagimi jo që bën... Cili reagim? Cili reagim? Ma bën shamu. Si pas me e Adheu është një djallë që ty të pëlqen. Të pëlqen shumë, po ke këto frena, ke këto gjëra, kur ndërkohë del... Ke diçka me thonë që nuk thashu? Në do më lasë flashe? Jo, po t'la. A foli qik? Po t'la, po mos të tuj mu falso e gjana tila, kur unë të gjana e thashu. Unë thema të që jo atë që s'pëlqen ty. Urdhra? Unë thema të që mendoj, jo atë që t'pëlqen ty. Jetu fol pa lidhje dhe pa diçka konkrete. Për mua konkrete. Po fol me lidhje, po nese, jam mendimit e mija dhe unë po them. Jo, thjesht ta sqarosh mendimin, se po thua është falso, po pra, se pse i pëlqen. Ai e thon që e ka falso në lidhje me Rinjani. Ora, unë falso në lidhje me ty. Falso në lidhje me mua, jo si person. Unë sqaroj mendimin. Sepse atë dhe mirë se erdhe njerë. Mirë se u gjeta. Edhe mu bë qefi kur të pashë se mendova se u ktheve realisht për ditë shmëri. Êshtë normale kur njerëzit të zien me zvete, po nuk është mirë që kur të ziesh me dikë, ti bësh tjera të kondër ti. Sepse Antonella e ka një dopsi momentin që ziet me dikë, i bën edhe tjera që ta urrejnë personin tjetër. Unë jo që e kam urrir atë dhe unë, bile kam pas shumë respekt, po e kam pas se këti ka ngel hatrin nga mua për disa gjera që besoj që i kemi sqaruar, po ti të kesh kujdes kur zihesh her tjetër me njerëzit, e dhe mësë ju flasësht tjerëve për kundër ti, sepse pasaj vjen momenti që i kërkon falje ati dhe tjerë ti në zjetë lopë. Kam shtyna herë muzan me Adheun? Apo ke bërë me iniciativ tane? Po në momentin që i sjell ashtu dhe... Nëse ti ndikosh nga sjellet e mia, kjo është problemi jotë, jo imi. Unë ndikom nga sjellet e tua. Ti po thu këtë. Ti e zdanë me atë dhe unë automatikisht e kam urryja dhe unë, asa e këshu? Jore se kam urryja, thasht ti bën njerëzit që ta urrejnë tjetëri. Ti ke thonë mendimin tanë si gjdo kush këtu, që kam lidhe unë. Dhe gjo, ti sjell urrejtje të këtjerët kur zihesh me dika, e kupton që apo thema po ja? Unë si përsa. Vetë veti u mënira se, e, kjo zbën, kja shto, kja shto. Kesh kujdes herë tjetër se ja vjen momenti dhe i kërkon edhe ti falje ati, edhe i të kërkon Adheut në këtë rrasë, edhe Adheut kërkon falje ti. Me mua këtë nuk e ka bërë, Antonella. Me mua këtë pjesë, këtë aspekt me mua nuk e ka bërë, nuk e di me ty. Asë me mua nuk e ka bërë, kështu konkretisht, nuk e ka bërë asë me mua. Pse e thua? Atër e të thua këtë fe? Êshtë ndiku prasë. Mënire e sielje, si sielët, nën kupton se ashtu të ndikon. Ndikon. Lerin, ke aq pjekurisa të shprehësh mendimin tënd dhe opinionin tënd pa ndikuar. Jo, unë kam shprehur direkt atë mendimin. Unë kam thënë se je prekur diçka me mua, edhe e kam sqaruar. Kështu që jemi sqaruar apo jo? Dakor, shumë mirë. Okej. Doja kërkoja diçka nga produksioni, nëse është e mundur. Me qënë se unë u sqarova me Adheun dhe gjithmonë kena pas qef mu një oft, dhe me thanë unë e personalisht edhe Adheun ma konfirmoj aty, që i kam me diqka peng, doja të kërkoja nëse mund të rikthejet me qënë se nuk është përjashtu, sepse në duket një mundësi e mirë me një oft, me qënë se e në regullu tash. Po, me qënë se kërishin e horoskopin në sotë. Unë në fakt e thash që në hyrje, vazhdova e thash edhe gjatë programit, atë unë nuk ka qënë asë një moment i përjashtuar të temi nga këtë program, për qënë vetëm i pezulluar dhe kënë vendim kështë mbetur pezull gjatë gjithë kohës. Me qitha të, atë ti do doje të këtheshe në këtë program? Po nuk më varët ja këtë vendim vesh nga Antonella. Jo, nuk varët, është e vërtet, sepse vajzat janë ato që vendosin gjithmonë nëse një djalë do të qëndroja, po do të largohet nga programi. Jasmin? Përgjigja është, pa. Sara? Pa. Aristela? Pa. Ola?
Gjithsesi të gjitha vajzat që kanë përpo për riktimin Adeut, mund do të thoja që edhe nëse njëra nga ju do donte me ngulm, po themi riktimin e një personazhi dhe të ketë mundësi për krijimin e një çifti, ne nuk do ndërhynim kurrë që kjo marrëdhënie të prishej. Megjithatë Antonela, kjo është një kërkesë që ti po e bën në këtë moment, jemi në fund të pjesës parë të programit dhe nuk do kesh dot një përgjigje në këtë moment, sepse duhet ta pjekim të gjithë këtë, se ishte një kërkesë e ardhur shumë shpejt, sigurisht që do të përfshijim edhe në edhe publikun në këtë vendim edhe së shpejti besoj do të ju komunikoj gjithçka. Jo, Bora Umbiles insistoi dhe duke mos e besuar Antonelën i kërkoi që na jap një provë të kësaj këmbgulljes tënde që atë do të kthehet. Si e don provën? Nuk e di. Na historia, na historia. Meqë Meri haka dheut, meqense të puthi pa dëshirë, a mund ta puthësh dhe ti pa dëshirë? Jo, po të vdiste do të vdiste ta puthte, thon çuna dhe Antonela po vdes, po vdes. Po ja, jo s'u ngadalën. A ke aq si thon italianët një fjalë, domethënë. Voglio. Sa po broka. E kushtova. A ja. Jo, mos më jo. Përkëdhel ashtu, mos më përkëdhel se. Jo, se më po jo, jo besoj që nuk është momenti. Po është tani momenti. Nëse doni qini një puthje, na lejoni dalim takim. Mos ma ngacmo ma Antonelën se duhet ta kemi pjesë të programit edhe për gjërat e tjera që do të diskutojmë vetëm pas pak. A dhe faleminderit që ishe sot me ne. Sigurisht që do të rikthehemi edhe publikun për gjithë shka tjetër qëfar do të ndodhë në VMC të programit. Me gjitha të, për pare se të kalu në publicitet, duhet të ndalem fillimisht tek Edis Biocare. Perl dhe diamant të bukura të fresta në aplikim të parë. Krem luksoz hidratues anti-rrudh dhe zbardues me perl dhe pluhur diamanti për të gjitha llojet e lëkurës. Mbush rrudhat, rrit elasticitetin, definon konturin e fytyrës, largon njollat dhe jep lëkurës shkëlqim. Një krem luksi që përmban logon dhe emrin e saj. Edis Biocare është kompani e re e themeluar në vitin 2018 që ofron shëndetin natyror, kujdesin dhe produktet e bukurisë në tregun shqiptar. Elisa Lecini i konsideron burimet njerëzore dhe furnizuesit e saj si faktorin më të rëndësishëm në arritjen e qëllimeve të saj strategjike. Filozofia e kompanisë bazohet në transportin e produkteve greke në Shqipëri, të zgjedhura nga estetistja në bazë të cilësisë dhe efikasitetit që ajo ka hasur në 12 vite eksperiencë. Edis Biocare dhe në ditë karantina është një kompani që realizoi bum shitjesh duke korur sukses në fushën e sipërmarjes. Për më shumë informacion rrët produkteve dhe konsultim profesional nga estetistja ose mjekja e dyqanit, si dhe stafi i mirë trajnuar në vizitoni në adresa Durrës, në Volga dhe në Tiranë tek rruga Bardyl. Kalojmë në publicitet. Shkarkoni aplikacionin e ri, Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi rikthyer në studio ku tashmë do të vazhdojë rrjedha normale e programit sepse vetëm pas pak do të ndalemi në takimin e Aristeles edhe të Julit, por përpara kësaj do të ndalem fillimisht tek Perla Shop. Perla Shop është sot butiku më i madh online se sa thjesht një faqe veshjesh. Perla është sot një komunitet i madh virtual që bën bashk të gjitha vajzat që i pëlqen moda dhe stili. Her pas here dhe vajzat tona zgjedhin Perla Shop për veshjet e tyre në emision sepse trendet më të fundit të modës i gjeni vetëm atje. Sara. Bora me qëra fjala se më kam pyetur pafund për fustanin. Gosa mund ta gjeni tek faqja Perlës, atë edhe shumë produkte të tjera. Jasmin. Bora dhe unë të premten me Perla isha veshur, po tashmë dihet që unë gjithmonë vishem me Perla dhe harrova ta përmend. Në mos gaboj të premten edhe Ula ka qenë veshur me Perla. Po Bora, asu nuk i shpëtova të ndimit të Perles. Kam vërtet roba fantastike dhe kostumin që ka veshur të premten mund të gjeni aty. Perfekt atër, shkoni edhe ju në Instagram të Perla Shop dhe bëni zgjedhjen tuaj. Edhe një lajmë i mirë. Perlen nga sot mund të gjeni edhe në Facebook me të njëjtin emër, Perla Shop Albania. Dhe të rikthehemi tani takimit të Aristeles edhe Julit. Hera e dytë, Jul, që Aristela të zgjedhni një takim dhe ti aprovove me entuziazëm shumë të madh. Ka shumë e doje një takim tjetër me Aristelen? Më bë qefi që më ftojnë takim. E doje ti këtë takim të dytë? Takimin po. Patjetër, ë? Okej, mirë. Jemi të gjithë shumë kurioz të shohim se çfarë ka ndodhur në këtë pjesë të takimit tuaj, në këtë takim të dytë të themi të Aristeles edhe Julit. Edhe unë jam shumë kurioz. Ja ta shohim bashkë. Shkojmë një herë. Mirëserdhe në Durrës. Mirë se gjitha, Juli. Faleminderit për ftesën. Atë pon që më dhe aty te studioja, sa më duket sikur mezi e kishe prit këtë takimin e dytë. A se ishe i që ke euforik të shumë, të bëj kot, mos u shumë. Jo, ma nuk, e kisha, e ke parasu që isha duke fjetur atje në studio dhe... Gjitë, oti. Se kosh më përmëndje, me tash, që ndodhi, që ka këshu? Vartë kush ta përmëndje, mërën se kur ta përmëndje gocë a re, për shumë si që ka ishe entuziast.
Ja, i futi mizat e ka të. Ndej të kështu e qik indiferent. Jo, jo, nuk. Skuqja u emocionove, se kuptova që kisha. Apo i del fjalla bërimit njerë, mu përgjigj. Që jam sapioseksuale, më përqen njerëzit e zgjuar, apo cilë fjallet e po, më përqen njerëzit e zgjuar. Dhe mendoj, je shumë vajzë inteligente. Që më bërim e zëmër kjo mëne? Ke thjesht një vajzë të bukur e zgjuar, afer të e Juli. Fokuso. Pyetja ime është, mirë kalove mirë herën e parë, po herën e dytë nuk ftove mua direkt. A, që ftova princin e takim? Ç'ndodhi? Po thash të të jap kohë, të të shoh ç'a do bësh, të pash në ato takimin 4 minutë, që dhe thash, u laftoj prap Julin. Oj, ziu! A vash moj, wow! Wow! Ç'a bunë, më merr hak për 4 minutë. Unë kisha të propozimin që ti ti presësh, po ti s'do. Mirë, i qethem, po duash ti ti qethem, tu e në takimin e tretë flasëm prap, se tani besoj se doftosh pra prind. Doftoj, ja? Hape qik dhe këte, se je mërty shumë edhe bëm vap. Alright, i regullova qik më këshu se së. Shiko pamjen e bukur të durësit. Prindrit e mi, dykon në nëndjetën, kanë ardhur këtu për muajnë e mjaltit. Ti ku do të bësh muajnë e mjaltit? Unë do bëj vitin e mjaltit. Do bësh dasën? Shkemi jam Juli. Po në gjëse dhe gjej personin e duhur, sigurisht që po. Po jo, gjëse dhe gjej personin e duhur, doftosh? Si dihet, varë që roli do kesh? Rol kryesor, mo. VIP atje në tavolin pa. Dhëndër. Ja, burri shtëpi, sakrifikon! Që të ngrohet kjo. Ktheu. Ktheem? Po, bo, ktheu, ktheu. O, ktheva unë njëherë, tani e ka i radhe. Do shkojmë në det, afër detit. Afër detit, afër mredit. Oke, okay, shkojmë në det. Hajde. Juli, pse nuk të pëlqeu fakti që Aristela doli me një djalë tjetër pas takimit me ty? Jo, thjesht, dërsa nuk jemi bashkë, ka çdo drejt dal me këtë doj, nuk është se nuk më pëlqeu. Se ndjeva këtë. Sikur ishe pak fare xheloz, në atë mënyrën tënde sigurisht. Po tani çik xheloz, punë e madhe, ç'i bëjmë? Ose shkoi mirë takimi i parë, prandaj. Ndërkohë Aristela të thua se për takimin 4 minutash me Olën, Juli nuk ishte entuziast. Ashtu më duk. Se fundoi bën takim, mund të flas, lutem, kur të mbaroj unë fol vetë? Duk entuziast Aristela, jo Sara. Kam shef të flasë. Mua më duke entuziast. Ty si të duke. Ishte entuziast Julin të kime Aristelen? Ja ta t'gjoj një sekund. Kur them që po bën lojën e dikuj tjetër, Sara, dhe po mbron dikë tjetër dhe ke dal një personajë. Lojën e kuj po bëjën me Aristela? Tjedi. A s'kam të drejtë japë mendimin tim? Mendimin tënë du t'ajapësh në basë meje, sepse jo tha Aristela, nuk tha Sara. Jo nuk e je kur të duar se është takimi im. Edhe herën e kaluar takimi ju e prishët me budalli që kotë. Unë flas kur të duar dhe nuk më ndalon do t'i gjallën. Po pra, thua një gjë më mërë, nuk e ju budalli që. Shumë më mërë, shumë falë. Shoqët e saj, ne kemi gojen se cila nga ne, okej? Dhe kur shprej unë mendimin, si që shprej dhe ti pare për lepire dhe pështyrje, shprej gjithsesi kur du prap, okej? Jo, problemi është kur ai flet në përgjithësi. Po çfarë do tani filluat prap në mikrofon? Po çfarë bëni tani? Ai ai u filloi do flas për takimin e saj ose la. Jo, se do të shohë. Do të thotë filluat të sikori aty. Edhe të takime me princin njëtën gjë kanë bërë. Po dëgjoni pastaj kur të keni ndryshimi është që tek takimi i parë me natë 4 minutë që nuk e di sa që folët edhe pastaj u dhan opinionet. T'japim opinionet tona. Unë thash do shkret apo ma përmendni emrin edhe për atë. Edhe se kuptoj se kërkoj ta fjalën që bën lojën e tjetër kujt. Unë thjesht mund të di ja. Aristela ju lutem se çfarë do thuash ti o Sara le të dëgjojmë për Julin dhe për Olën. Ndërkohë që vetëm këta personazhe nuk po flasin. Vetëm nuk kundërshtoni pa dëgjuar. Ju lutem. E kisha për këtë që kur Ola e përmendi nuk ishte entuziast, e mori si lojë edhe filloi bënte ato muhabetet e gjumit letargjike, shakat e Julit. Për këtë gjë e kisha. Domethënë nuk mu duk Juli siç është zakonisht, po ja futi kot, si më thon. Sa më kaluar komplete kundërta kur reftove ti në takim, po themi. Si? Më fal. Tu duk komplete kundërta, shumë entuziast kur reftove ti në takim. Po, ishte shumë entuziast, ishte gjithkohës në formë, bënte shaka, bënte batuta, ishte Juli siç është tamam. Po ndoshta nga që ishte në siklet me mua dhe nuk ka bërë batuta, kurse me ty ka qenë thjesht një diçka shoqërore. Mendoj unë tani. Se me ty ishte dashuri. Po kush përmendi dashurinë? Kush po mundi të sikleti? Sikleti ishte më nga mëshimi. Juli nuk është asnjë emër jote, nuk jam emër jote. Juli është personazhi vetëm këtu që s'ka fare siklet nga asgjë. Përderisa ka thënë Ariani që ai ka qenë në siklet. Sa po mund siklet që të dyja se zihen. Ti për mua. S'kemi pse zihemi një herë. Pastaj të kuptoj ti që zgjodhe Julin se isha e re sa erdhe, deshe pak vëmendje po. Po e zgjat kokën se s'ke lidhje fare. Nuk ka lidhje vëmendje. Zotin e punës. Po sepse sa erdhi, do merrte një çun në 4 minutë, ndoshta ishte dukur dhe interesant nga ekrani dhe donte ta shifte një djalë. Ti më dëgjon, më ke dëgjuar, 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 më ke dëgjuar
më dëgjove mua ditën kur fola? Te pëlqimet e tua si ishte? Ka qenë te pëlqimet e mia Juli, dhe nuk e kam përmendur vetëm për pjesën e publikut. Unë dëgjova që the mua m'pëlqen Murati, më pëlqen edhe Andi. Kur kam qenë e ulur mbas takimit 4 minutësh, e kam thënë. Ka thënë gjithsesi do të kemi edhe një pjesë tjetër për të ndjekur, por përpara kësaj dua të ndalem tek para softin. Çfarë janë çorapet para softin? Çorapet para softin janë zgjidhja më inovative për kujdesin e lëkurës dhe shputave të këmbës. Janë çorape eksfoliuese me efekt peeling, të cilat zhveshin lëkurën e padëshiruar të shputave dhe thëmbrave të çara, duke e bërë këmbën shumë të butë dhe hidratuese. Para softin ka në përmbajtjen e saj acidet AHA, BHA dhe ekstrakte bimore, duke rigjeneruar dhe hidratuar këmbët. Rezultatet e para duken pas 5 ose 7 ditësh nga përdorimi. Metoda aplikimit është shumë e thjeshtë dhe mund ta lexoni mbrapa paketimit. Përdorim komode edhe në kushte shtëpie. Para softin për këmbë të buta si të bebave, e gjeni në çdo farmaci në Shqipëri dhe në Kosovë. Ndërkohë që edhe vajzat tona i kanë në dorë produktet para softin nga një për secilën, kështu që mund t'i përdorni në shtëpinë tuaj dhe na tregoni pastaj se si ishte rezultati për ju vajza. Shkojmë tek pjesa tjetër e takimit, Aristeles edhe te ju. Shumë bukur është këto. A do bëjmë një kështu hedhje pa lek pa brek? Edhe me ndeta. Më thuaj dy për shtypjat. Një për shtypjat për takimin e parë dhe një për të dytë. I dytë e shku. Deri tani. Po i dytë s'kam varuar. Ka dhe qik. Po pse s'do asë njerë të thuash një përgjigje në momentin që të kërkohet? Nuk duat të varoj takimi e kupson. Në mes të një pylli, ku kemi humbur 10 ditë rest. A je gjelos të jure? Në shumitin e rasteve, jo. Qa ka një gjyshë të knaqë ty? Kjo e raj, presë, një të rritë të ty. Kjo pamë ja këtu. He qa të palatet, ali? Kjo pamë ja këtu. Kjo pamë ja këtu? Shumë e rrë. Shtu, e? Qa mund të mësosh ti nga unë, për shumë? E pari punës është ai insistimi që këtë një karakter, edhe dheri një farë mënyrë e kokëforcia, nëse insistimi këshu është. Që unë nuk e kam. Që për ne këshim për mua vjerë i vjera? Sa që s'bën për ty? Që dhala? Pa. Dhe t'kaloj në njëherë, ndërhen në një ditë në shpia ati, që t'u ndryshoj më ndjenjë. Po, mami jotë nga parë mua në televizor, që t'ka thënë? Ka parë, vajzë shumë e mirë, e zonja. O dhëmë vishë t'u leshë këse, u merove atjen ma e burit. Hajë, do mësosh t'i bitë që ka se gitarës? Gitarës do t'i bish? Kitarë e se? Po, njeri, ishtë bajtë. Kujti bi tjetër? Po më ndimon, pra? Nuk e kam mëndjen të kë... E kitarë, po ku e ke mëndjen? Shamë njerë të plogë. Hajde, Juli, bjeri. Se ti bje mirë. Hajde, se herën tjetër do vemi në... Përsh. Do vemi herë të shpia jote. Dërshoj mendimin prindërve të tu. Juli që luan në gitarë, e prisnit këtë ju të tjerët? Unë nuk e prisja, Juli me gitarë. E bërë këtë për t'im përisonuar e Aristelën? Jo, më dodi që gjeta një kitare në momentin kur do fillonim takimin, edhe më thanë mos e do për, se dëgjuan që do shkoja në takim, më thanë mos e do për takimin, u thashë, hajtë ta marë, është që është, që që e mora me vete. Po për që fajtë? Nuk ishte imja kitarja, fajtë. Hajtë ta bëjë këshu kota, apo doje që t'i bëjën që për shtypja Aristeles? Jo, nuk doja të bëjë. A nuk e kisha menduar, Juli, që të meri një kitare për luaj. A bën vizë diçka? Po, Andi. Se në këtë pjesë këtu me qka poshtë, ishte shumë, amo shumë ngjajshme, ajo pjesa bisedes me takimin e parë që këni posë, atë pjesën e me pytjen a e gjelëz, ato a këni përmend në takim të parë, për ne i se deshta me vazhdu me atë pytjen e famshme që kanë qevë gjithë me ditë, Juli, me qenë se ki qenë takim me Aristelen, Antonelen, Ledionen, për preja shtojma. Edhe këtë pytja është bërde njëherë.
me Ariselën, a mund është ashtë diferencen me vo se... Andi, nuk e ban diferencen se në fillim u prezentu si kur i pëlqenin shpelat e këshu, këshu që ka shfaqanën tjetër me mund fillim, edhe tash tjera që po i zbuloj me rallë që i imaginoshe unë në fillim, dhe ja ku erdhen. Mire, ka vajzë apo jo dhe në gurit kësoj defit, ha? Jo, jo, shiko, takimet e para, tre takimet e para ishin takimet të para, ishin takimet krejtësi shoqërore për të njohur, për të parë kush janë si janë, sepse nuk kemi mundësin të njohim jashtë kamerave, shkurt. Takimi dytë ishte pak më shumë se takim shoqëror, sepse e pam njëri tjetërin takim parë dhe vendosëm të dyja palët dhe unë e falenderoj shumë Aristelën që më zgjodhi në takim. Ishte takimi shumë i bukur, më pëlqeu fakti që më zgjodhi, e shikoj pak më ndryshe se sa pjesa tjetër që e kam takuar thjesht për të njohur. Këtu me të vërtet ishit ma të afrum për deri sot i ra gitarës me dorë. Se me qaj bi gitarës ti andi, me këmp? Edhe me këmp mune është. Ashtu, a? Vishë e prish gitarën. O jo, më ndaj është gitarën, për ta grëmishu me gishë. Ka lidhje me këmp? Njeri ta ka jep gitarën, që ka lidhje? Po pra mënyra se si e the. Si e the. Apo harova i dhe ti te grupi. Mull habit ju li bora, që në fillin një më grupe. Ska pi kafe në Aristela sot. Qfar? Jo, më kafe në kam pi, bo. Them diçka një këmp vësht. Faleminderit, mos më korrupto. Më habiti uli që u prezentu në takim me mu, si që tha Dariani, unë nga Milano e tjere tjere, në qovin shpel, u prezentu me këput standaq, edhe me vu në është ta mu në prova, po jo? Nuk e kuptoj se ashtë kretë person ndryshen nga në fillim. Kanë ndryshuar ju li gratë posë që ka që në program, po thua. Besa e shifni edhe ju. Po kjo është gjë mirë, sepse e kanë ndryshuar program, ju di. Për mirë me ndonë, do t'i baj mirë. Êshtë bërë më metro seksual, do t'i. Qaj bjen kjo? Jo metro, për kilometro. Për mod seksin me metro. Seksual, kalta e tjerë në tjerë të qyteti. E bimë në shkja në gjërë. Qaj se bërë seks metro, se kupto. Me shikojë Google. Si, si, po i shohë të vajzat që janë gati në sulë për të folur dhe nuk e kuptoj pëse për e mbenë kaj shumë vetëm, vetëm se unë dhe Ariani nuk e lëmë për të folur. Por qa kini që doni të flisni kaj shumë në një takim të Ari Stelës edhe të Julit? Unë s'kam gjenëm për regullë. Se jeni kështu gjatë gjithë kohës? Që në hyrje ju sulët Ari Stelës? Po qimë për Ari Stelën, po flasin gotë. Dhe ajo nuk e disë shpatin. Po se, po bëni dy herë të një dhe në gjë, vetëm këta. Në për emision after hours. Po jo me zemër nuk se tarë. Dy herë të kimi jotë. Tani, për atë me prinsin, dhe kur tre matë e qiri një qenë, po. Meri me sportivitet, dhe meri me të prasin. Ju përbaloj dhe më mirë, ka parë tjetër kush këtu në përputhet me batuta, ndro, kësho, stil. Falim dirit. Kush parë, gjithi? Sila së të skrytë. Gjithi kemë batuta shkodrane. Kemi një, asë njëtë në folur, Antonello. Asë njëtë informim, kështu që mos bëj krasim. Ari Stella, merë me vetën tënda, shikon të timin të tua. Po më njëri krasimet, se këtë po i krasimet. A tërkoni i psa Antonella në diskuton gjithmonë, nuk e di, sepse papet me më të forte. Borane, nuk ishë tensionin që është me si unë. Borane, nuk ishim asë një komentë për takimi. Mos të aprishtë të rëzin, sot jam shumë happy. Ashtu, Antonella. Me po sa një gëzim. Mirë, Arjan, gëzime. Pardon, tuat. Ishte një takim që pason të pari dhe ka një afrimitet më të matë. Një kritik të vogël kam për Ari Stelën, duke njohur pak tipin e Julit, dhe në basa asaj kritikës unë bëra të takimin e parë, prisja që ty të shikoje pak në një formë më sportive dhe në veshje dhe në paraqitje dhe në tëra, do më thëmë për t'ju përshtatur në një farë mënyre tipit të Julit dhe mënyrës e si ja organizona i takimit. Me gjitha të takimi mua më pëlqenë, si që më pëlqenë takimet e Julit në përgjësi, dhe Edi Bora më kujtojnë gjithmonë se ka aty ka natyrë, ka detë, ka ambient, ka etë, se më kujtojnë dokumentarin tim më të preferuar që gjithmonë e shikoj me shumë qef marshimi pinguinëve. Edita se ka diçka. Ashtu të duke. Edita. Kush ishte pinguini këtu të se? Unë sportive ishte shumë. Isha me atlete, ju për 7 julit, edhe në stil, edhe në muhabet, edhe në çdo gjë. Nuk e di. Mirë, në rregull. Jemi në fund edhe të kësaj pjese, sigurisht në pjesën e tretë të programit ju kanë premtuar që do t'ju prezantoj një surprizë shumë të bukur, por përpara publicitetit dua të ndalem tek Bini Profesional. Bini Profesional operon në tregun shqiptar prej 12 vitesh në fushën e bukurisë me tregtimin e produkteve të parukerisë dhe kozmetikës, si edhe pajisja apo arredimin e qendrave të spave dhe salloneve të bukurisë. Sot do të ndalemi tek linja ekskluzive për thonjë nga Bini Nails Professional, linja më e re e produkteve të thonjëve që ofron cilësi dhe cilësi të garantuar me çmimet. Larmishmëri ngjyrash dhe cilësi maksimale e gjelit ndërtues, rezistencë dhe një shkëlqim perfekt.
Vlen për të theksuar se Bini Professional ofron të gjitha pajisjet e teknologjive më të fundit për kujdesin e thonjve. Çmimet janë ekonomike në raport me cilësinë që kanë produktet e kompanisë Bini Professional, e cila gjendet në tri vende, në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Produktet e kësaj kompanie mund t'i porositni online edhe në faqet e tyre të Instagramit që i gjeni të poshtënuara në ekran. Kalojmë në publicitet. Shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen. E gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të tretë të programit, kur ju tash që në fakt do ta nisim me një super risi. Do t'ju prezantoj vetëm pas pak sepse fillimisht do të ndalem tek acetamol. Nëse ndjeni dhimbje koke, dhimbje muskulare, dhimbje dhëmbje dhe dhimbje menstruale, vjen zgjidhja e shpejtë dhe e sigurt acetamol. Gjithashtu acetamol redukton më së mirin dhe ka efekt të shpejtë në uljen e temperaturës, në gjendjet virale, përfshirë edhe gjithë llojet e gripit. E gjeni në çdo farmaci në formën e tabletës për të rritur dhe në formë shurupi me pika në gojë me shije të pranueshme për fëmijët e vegjël deri në 2 vjeç. Formati shurup është ndihmë e madhe për bebat dhe nënat e reja. Që fëmia mos të ketë temperaturë ose dhimbje që vijnë pas vaksinimit apo edhe gjendje të tjera gripale, zgjidhja është ky shurup që nuk është e nevojshme të gëlltitet. Mjafton të hedhësh pikat në gojën e fëmijës dhe në pjesën e brendshme të buzës, dhe ajo përthithet shumë më shpejt nga mukoza e gojës. Kjo është ajo çka e bën këtë shurup më të lehtë në përdorim dhe më të shpejtë në veprim. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e patëshiruara të mundshme. E gjeni në çdo farmaci pa recetë. Acetamol, produkt origjinal italian, sjell në Shqipëri nga distributori Incoment SHPK. Dhe pas kësaj, sikundër ju tash edhe në hyrje të programit, sot kemi një surprizë për të gjithë ndjekësit e Përputhen. Për herë të parë, një program televiziv do të ketë një aplikacion të dedikuar të të gjitha ngjarjeve në program. Prandaj sot jemi të kënaqur t'ju prezantojmë aplikacionin Përputhen. Bravo, Jonsa! Do të dalim falarat e juja. Po kësha ka më bë mirë për neve në Përputhen. Ope si përprisin e tjerë. Mirë, pra të gjithë shikuesit tam besnik të këti programi që në ndishtni nga të katër anët e botës dhe nuk numërojnë, jeni me miliona, ju do të keni mundësin që pas shkarkimit të aplikacionit Përputhen të keni më shumë Përputhen ku do shëndodheni. Qëfar do të ketë aplikacioni Përputhen? Ngjarje ekskluzive që nuk transmetohen në ekran, reagimet dhe diskutimet e konkurrentëve në prapasken, jeta e konkurrentëve jashtë studios, përballje të shumta që nuk do të ndodhin në Përputhen, do t'i shihni aty. Intervista me protagonist, lajme, por mbi të gjitha, çfarë do të ketë aty Andi? A bora tashmë çdo aplikim në Përputhen do bëhet në aplikacion. Sigurisht, të gjitha aplikimet për të gjithë ata që duan të jenë në vendin tuaj këtu në Përputhen. Vendin tim jo, po. Pse mendon se duhet ky aplikacion? Por në fakt është shumë i rëndësishëm sepse ne jemi këtu për ditë, pavarësisht se diskutojmë, debatojmë, trajtojmë situata të ndryshme, këta takojnë me njëri tjetrin, asnjëherë nuk del koha për të diskutuar. Ndonjëherë edhe publiku është i pakënaqur sepse është i pangopur dhe nuk ka sukses më të madh sesa kur publiku është i pangopur që kërkon akoma dhe kjo shkakton pakënaqësi. Kjo është një nga sekretet televizive të këtij programi dhe për të plotësuar këtë dëshirë dhe për t'ju mbushur dhe juve, si thua, atë pjesën jashtë programit, që keni një pjesë rëndësishme, është aplikacioni i cili do ketë shumë të për informacion. Bas Prime-i bora, Prime-i në mbushte pak, në mbushte Prime-i sa ishte dhe në mundon një farë mënyre, pavarësisht se ishte shumë e lodhshme, se në bënd edhe të djelëm të ishim për një kohë gjatë, do më thënë ekran. Mund të themi që në këtë lloj forme zëvëndsohet pak edhe Prime-i? Zëvëndsohet edhe Prime-i, po do jetë shumë më interesant sepse do jetë shumë i natyrshëm, këta do i duk do jetë këtu në studio, duke që në backstage, në jetën e përdiqme, në momentet caktuara, do jetë shumë më të lirëshëm, më të natyrshëm, edhe pse jo, më me energji dhe më humor, sesa ky tensioni dhe nervozitetin ndo njerë që këtu në studio ju bën nga i meraku i madhë që keni se si do dukeni. Qfar nuk do të ketë në këta aplikacion? Gjdo dit në aplikacion do të ketë në gjarje të reja, gjdo dit informacione dhe ndo di që nuk do të shfaqe në ekran. Ju mund të shkarkoni lehtësisht aplikacionin nga gjdo telefon në të gjithë botën dhe duhet të paguani një vlerë modeste prej 3.99 euro në muaj. Brënda aplikacionit do të keni mundësi të fitoni edhe shumë dhurata dhe surprizat të tjera. A jeni gati të gjithë të shkarkoni? I keni telefonat gati? Gjese burra është se mund të putheni dhe jashtë, ama vetëm gjiroj jeni puthe. A, mund të takoj? Mirë, jemi gati të gjithë me telefonat, ne këtu ju andi nga ekrani i telefonit, mund të shkarkoni fare letësisht aplikacionin, të cilin do të shkarkoj edhe unë në këtë moment.
sepse çfarë nuk do të ketë vërtet. Aplikacioni për puthen. Dhe ndërkohë që shkarkohet aplikacioni im, unë pasportën e bona Jasmina 123. Po, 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 mos ta vjedh njëri pasportën tënë, tani që e the. E bërë publik. 1234, rajta. Ndërkohë që po shkarkohet edhe aplikacioni im, unë po e shpjegoj të gjithë procesin hap pas hapi. Pasi të del kjo faqe e parë, të cilën unë e kam edhe tani në telefonin tim, janë dhe opsionet që duhen shtypur. Fillo, keni llogari apo login. Unë do të shtyp fillo. Dhe më pas të dalin hapat e tjerë, intervista ekskluzive personale me të gjithë konkurentët, video dhe foto speciale që nuk mund t'i gjeni në asnjë vend tjetër. Informoni të parët për çdo ngjarje nga përputhen, të gjitha për vetëm 3.99€ në muaj. Krijo llogarin do të shkoj unë. Më kërkohen të shkruaj emailin, passwordin dhe të konfirmoj sërish passwordin. Ndërkohë që unë po i bëj të gjitha këto. Ora, më duhet të them të nxitosh, sepse unë jam kam bër login edhe. Ndërkohë që unë po shkruaj të dhënat e mia Sara këtu. Shpejto. Duhet patjetër të shpejtojmë të gjithë sepse kemi edhe një lajm ekskluziv me stadion. Unë dhe pasi bëhet edhe pagesa, dalim tek faqja që na tregoi Sara pak më parë. Çfarë lidhon aty Sara? Bëhu pjesë, a je beqar, i divorcuar, kërkon të qesh partner në jetës, kërkon të kesh njohje të reja. Ju që nuk e keni njohur akoma dashurinë e jetës, mund të bëni apliko tani. Ju të tjerët, shtypni më vonë. Dhe në këtë mënyrë është fare i thjeshtë edhe aplikimi që mund të bëni nëpërmjet këtij aplikacioni për t'u bërë më pas pjesë e përputhen. Edhe Sara që vazhdon mban atë lajmin ekskluziv aty, që është i pari fare që do t'u dalë më njëherë sapo të shkarkoni aplikacionin. Sepse do të kemi një intervistë ekskluzive. Tea ka vendosur për herë të parë të flasë për arsyet e ndarjes nga Beart në aplikacionin e përputhen. Në fakt, jemi të keqardhur që çifti i përputhen të vinte në këtë ndarje, por cilat janë arsyet dhe kusha mori hapin të ja fund kësaj marrëdhënie që duke shumë pasionante, do t'i gjeni tani në një intervistë rëfimit të Tea, se cila flet për herë të parë për marrëdhënien e saj me Andin dhe çfarë ka thënë e çfarë kanë bërë gjatë kohës së skandalit dhe pas saj. Shkarkojeni tani aplikacionin dhe nuk do t'ju mungoj asnjë informacion dhe ngjarje që lidhet me përputhen. Por nuk do të ketë vetëm kaq, do të jetë kjo intervistë dhe rrëfimi Teas, por do të ketë edhe shumë pamje të tjera, filmime nga backstage dhe ngjarje ekskluzive të cilat nuk janë transmetuar në përputhen këtu në program, por do t'i gjeni të gjitha tashmë në aplikacionin e përputhen. Dhe ndërkohë që ju të gjithë jeni ende duke e shkarkuar aplikacionin, dua të ndalem tek Açaj One, t'ju jap edhe këto informacione të tjera. Tashmë Açaj One është bërë pjesë jo vetëm e familjeve tuaja, por edhe konkurrentëve të përputhen të cilët çdo ditë do të ndajnë me ju eksperiencën e tyre. Apo jo Antonela? Patjetër Bora, unë eksperiencën e kam në fuqi të tretë, sepse përveç meje po përdor edhe mami dhe motra ime që kanë ardhur nga Italia. Dhe meqense po shohin shumë rezultatet e kuan, kam filluar të pinë edhe kapsulat e mia. Si po shkon përdorimi i Açaj One nga ana e tyre? Mjaft mirë, jemi bërë si në filmat amerikan, zgjohemi në mëngjes para se të ham mëngjesin, marrim kapsula se cila 30 minuta para ushqimit. Ndihemi shumë mirë të gjitha dhe kemi filluar të ndajmë informacion me gjithë farefisin. A dinë ata se ku ta porositin? Sigurisht që po, tek i vetmi website i zyrtar luminesen.com dhe për më shumë për të gjithë klientët që porositin 3 pako ka 10% ulje. Faleminderit Antonela, do të na mbash në korrent për të gjitha të rejat më të fundit, apo? Patjetër që po, vetëm më pyesni. Dhe si që keni parë, do të ndalim edhe në një moment tjetër, sepse të gjithë ju tashmë e keni vënë re që në studio është kthyer Murati. Murat, si shkoi qëndrimi jut në Turqi? Shumë mirë, kam qenë 2 javë aty, e kam mbaru gjithë punët e mia. Me në fund të ardhe edhe ma mori malli ju të gjithë. Të mori malli? Po, se ju keni bashkë si familja ime e dytë. Po, për kë veçanërisht? Po normal në gava e zë më shumë Sindi, edhe kisha një dhurat për Sindi edhe për ju të gjithë. Ke një dhurat ka ardhur me dhurata nga Turqia? Po. Hajde njërë të shojëm. Ja, të japë. Ndërkohë Sind, më thuaj pak, si ndihesh me rikëthimin e Muratit në studio? Po shushu që pas ka pas një bilet këthime se vo, po u shetsoja për këtë gjë. Një dhurat për Sindin. O, zot. Vjen nga Turqia me dhurata, Murati. Edhe kam për ju, për të gjithë. Ka dhe një durat tjetër për të gjithë ne. Më duket se është baklava. Shpejt, Murat. Faleminderit shumë, Murat. Unë do doja ta mirja, kështu që tani po nuk mundem. Do pres edhe pak minuta sa të mbyllim programin, kështu që të ftoj ta lësh tek tavolina atje. Dhe më pas përfundimit të programit të gjithë ta provojmë të baklavan e Muratit. Okej, okay, mirë, po ndërkohë e ke ndjekur emisionin sepse të premten ne kemi patur zgjedhjet që duhet bënim vajzat. Po, kam parë.
Cindy është deklaruar për ty dhe takimet e saj do të jenë gjatë gjithë kohës me ty, por nga ana tjetër edhe Ola, vajza e re që i është bashkuar programit, ka zgjedhur një takim me ty. Ti nuk je deklaruar për Cindy, kështu që nuk je i detyruar të dalësh vetëm me Cindy në për takime. Por patjetër që të mbetet ty zgjedhja nëse do të dalësh me Olën apo me Cindy gjatë kësaj jave. Situatë vështirë është për ty apo je shumë i qartë në mendimet e tua edhe? Jo, në fakt e kam menduar. Edhe doje thoja në qëfë se Cindy nuk të mërzit me mua, doje një taki me Ola, sepse duhet të shofe do në ku jam. Sepse në qëfë se duhet të dalit dhe me Cindy, pa tjetër që. Kamal në qëfë se do dalit të një pasaj nuk të largoj. Nëse dele dhe këte herë me Cindy, në ke frikë se nuk largohesh do të më për të njohur Olin, që është vajza më e re programit. Cindy? Në qëfë se nuk të një ngele atri mua. E prisje këtë përgjigje të Muratit? Nuk e di, të më drejten jo dhe shumë, në base do doja që t'ishte përgjigja për Cindy-n, por nga janë edhe e kuptoj dhe prande ishe dhe momenti i fundit që a i përparë se t'u lërgonë të rëndisa është ta mendoj mirë mos deklarohet për mua po t'marë një vendim të zituar, sepse jam shumë e interesuar t'a shofa të edhe me një takim me një vajzë tjetër, se vetëm e Melisën ka qënë. Dhe pse jo, të di tamam se si mund tjetë Murati me një vajzë tjetër, në base me mua nuk do ketë pas taj të njëtat ndjenja, në base të ndjenja tona do jenë, do e kuptojmë që jemi akoma më shumë për njëri tjetërit, kështu që do e alëm kohës. Oke, Ola, erdhe shumë e sigur, thoje që do kishe takim me Andin, me Muratin, nërkoj që vajzat ishën shumë të sigur taj që në këto takime nuk do të pranonin djemët. Mos të sigur taj, jo të sigur taj, por më bëhet qefi që Murati pranoj. Dhe shpresoj të ndryshoj më ndja rrugës. Qa ndodhë më shofë se Murati ti pëlqe Ula dhe vendosë dalë më shpesh? Ti do rrish aty të presh duke mos bosi takim tjetër, apo si? I bje që në qofë se Murati do të gjeve vetën të kola më shumë, unë do e me pare që e kam thënë, unë do largohem nga kjo skenë sepse nuk e gjejmë vetë. Por mirë, pse do të largohesh nga emisioni, duke qenë se jena kaj qunat ri këtu, edhe nuk në është do mundësi akoma me shfajs vedhen, pëse është e i mendimi që duhet me ikë pa tjetër, sepse unë nuk dole me dhe djallin që duhet. Në që se ke përqim mund të dalisht, se në që se ke barë deklarat, edhe mund të ketë një përqim, kjo deklarat nuk ka një kuptim për mua. Pra ndaj pole dore jau të unë. E gëzove, së ta shpaq. Ajo të shfarë do të thotë Murati është, nëse ke një përqim tjetër, mund të dalësh më mirë me atë djalin që përqen, se sa të thuaj që unë kam dhënë deklaratën për Muratin dhe do rri për Muratin, ndërkohë që ke qefe dhe dikë tjetër. Se në këtë formë për mua s'ka kuptim deklaratë atë. Kjo dje inteligentë. Boran, falë pak. Jo, se të sa shush. Shumë, jam shumë konfuzë, tani. Ja, më duket pak një provokim dhe i sindit e gjithë kjo situatë, Murat, edhe fakti që ti zgjedh Olën për takimin e javës ardhshme, dhe duket sikur e gjithë plesha pastaj i bie sindit për të gjithë situatën e krijuar. Me gjitha të do të shohim se çfarë do të ndodhë nga momenti në moment, sepse këtu gjithë kohës ndryshojnë ngjarjet. Po, pra ndaj po theme dunë. Ama provokimi nisi nga ti këtë herë. Edhe mua po më provokona baklavaja ty, lutem. Po të provokon, ja edhe fakt, sepse po mbrim kështu në fund të programit, aplikacionin e shkarkuat e gjithë, se ju shumë të qetë tani. Shumë bukur. Në fakt, aplikacioni do të sjellë gjithë shka tek ju. Do të ketë ngjarje ekskluzive, intervista, pamje të pa transmetuara në emision, pra do të mbërtheni për para ekranit të telefonit tuaj për të parë gjithë shka nga Përputhen. Për te emisionit që është në transmetim çdo ditë. Me një pagesë fare modeste, vetëm 3.99 euro në muaj, ju do të merrni të gjitha informacionet e mundshme në lidhje me Përputhen. Dhe kështu kemi mbritur në fund të programit, por përpara kësaj dua të ndalem edhe tek Zero Absolut. Zero Absolut kërkon sërish vëmendjen tuaj. E keni kohën të limituar, por ju ka pëlqyer një veshje në Instagramin e Zero Absolut? E kemi zgjidhjen edhe për këtë. Online shop është shërbimi ynë dedikuar i blerjeve që vjen tek ju falë përkushtimit të një grupi vajzash të apasionuar në pas modës. Bli veshjen e preferuar dhe paguaj në dorëzim. Jemi thuaj se të sigur që do të dashuroheni pasaj, por edhe nëse ndodhe kundër, ta keni 2 javë kohë të mendoheni, zgjidhni diçka tjetër ose merrini parat mbrapsht. Zero shqetësime, zero stres me Zero Absolut. Bora, kisha dhe unë një diçka nga Zero Absolut për Olën, vajzën e re. Faleminderit. E mirë prite si që duhet. Faleminderit, Lina. Unë e di që femrat janë pak të vështirë në zgjedhje, por mendoj që kanë bërë zgjedhjen e duhur. Ky po që quhet besim, gjithçka nis nga Zero Absolut. Dhe kështu kemi mbritur në fund fare të programit të sotëm të gjatë, që çfarë nuk ishte ky programi i sotëm.
Ndërkohë që sigurisht do t'ju le takim nesër me të tjera takime dhe me të tjera diskutime. Miru pafshim, Juli, lërë të mbaklavan! Juli, si lërë!